Unë kam qenë një admirues dhe jam një admirues i bindur i Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Në mënyrë të padiskutueshme. Po marrë vetëm një moment, ju e thatë aty. Richard Shifter erdhi dhe më kërkoi ndërprerjen e gjyqit. Procesi po zhvillohej. Ishte në zhvillim. Ndërprerjen e gjyqit. Unë i them, nuk kam kompetenca kushtetuese për të ndërprerë procesin gjyqësor. Falja presidenciale ushtrohet mbrapa, jo në proces. Mund të ketë president të tjerë që e kanë, unë nuk e kisha. Dhe unë nuk mund të shkruaja një kompetencë kushtetuese time aty. Dhe i bëra të qartë që sa po ata dënohen, unë mund të konsideroj ushtrimin e kompetencime si mbas rrethanave. Kurse ai kërkonte urdhrimin nga unë të lirimit tyre. Por një gjë mund të them për te, se nuk di tani se ç'ndodh dhe ku është, por një mik i madh i kombit shqiptar më ka thënë fjalë jo të mira për te. Jo të mira për te. Kështu që, dhe Beti përshkoi më tutje, pasi u dënuan, më erdhi i ndjeri Richard Holbrook dhe kërkoi të njëjtën gjë. Deal done, po i thash. Dhe caktuar, i dhash kohën se kur do të nërhyja. Ishte një rast, do me thana më topë jo. Sepse unë nuk e kisha të, tani nuk e kisha të pa mundur të plotësoja një kërkes të prezidentit Shteteve të Bashkuara. Dhe mu, pas kësaj, prezidenti Clinton më priti në mënyrën më të ngrohtë, në shtëpinë e Bardhë. Tani, mbase unë, po unë ja shpjegova ambasadorit Shifter që kjo nuk është kompetencë e presidentit Shqipërisë. Pra si mund të veproja në këtë rastun? Do të ishte jashtë imagjinate. Kështu që qëndrimet e mia ndaj Shteteve të Bashkuara të Amerikës absolutisht janë udhëhequr nga mirënjohja e pakufishme që unë kam ndaj atij vendi dhe pa diskutim, admirimi për vendin e madh të lirisë. Por ka një gjë këtu, Beti. Në qoftë se kthen Sali Berishën mbrapa në diktaturë, ti do gjesh një njerëz që s'ishte i përsekutuar, njerëz që ishte i mirëvendosur në shkencën ku punonte. Kishte publikime në shumë vende nga më seriozet, edhe sot janë qëndrojnë, originale. Kishte pra një, kishte ardhë nga një zonë e largët, me mbi bazën e rezultateve, por përsëri të gjitha këto ishin një zinxhir privilegjesh, qoftë ardha në universitet, qoftë mbajtja në fakultet, të pamohueshme. Por çfarë më shtyu mua, do thoni ju, të dal kundër regjimit? Ama unë mora një vendim. Një vendim të dal kundër regjimit. Dhe absolutisht ai vendim regjimit i mjaftonte 1/10, 1/100 atyre që unë kam do shkruja më vonë, të merrej me mua. Çfarë më shtyu mua? Dy gjëra më shtyu mua. E para që unë e ndjeja që ne nuk kishim dinjitet. Ne me miqtë e mi, me shokët e mi intim, flisim gjithçka pa asnjë kufi, pa asnjë lloj kufiri. Po problemi është se dilim kolektiv dhe thonim të kundërtat. Pra ishim njerëz dupleks. E para, e dyta, një problem shumë serioz ishte që pa gabushmëria. Çdo gjë ipe e mirëfillt, partia nuk gabon. Pa lërë ma shoku në verë, po të thoje ti shoku në verë gabon, absolutisht ti mund të merë 18 vjetë burgë, mos me shumë. Nuk kishte, a i thoshte që ma thot kjo mendja ime që këtu ka naftë dhe ata shkonin, miqtë e miqtë i njëja, shkonin e fusin soda, ata të zhdilte naftë fare dhe ky i denonte për sabotim. Atëherë, më falë, atëherë në këtë rast, ka qenë dhe kjo e dyta, qka unë, kur mora vendimin tim për dinjitetin tim, dola nga i kalvar,
i lirë dhe me besimin se askush nuk del jashtë teorisë gabimeve. Në këtë kontekst, as shtetet e bashkuara dhe as njëri nuk dalin jashtë teorisë gabimeve. Kështu që unë i admiroj dhe kam patur gjithashtu, por kam gjithashtu një vetdije se gabimet janë të pashmangshme. Për para se tua lë fjallën dhe kolegve, kam edhe një pyetje, ku mendoni se keni gabuar me Amerikanët që u shpallën non grata? Unë nuk mendoj se kam gabuar që unë shpallën non grata për shkak që qëndrimit tim ndaj George Soros. Dhe këtë tani nuk e them ma unë. Këtë tani janë një rrym e tërë, janë me dhjetra, publicistë Amerikanë që jetojnë dhe që kanë pa dhe thonë të njëjtën gjë. Janë ligjvendës Amerikanë dhe janë ish-zyrtarë shumë të lartë Amerikanë, të cilët thonë të njëjtën gjë. Unë nuk mendoj se kam gabuar me George Sorosin, sepse unë e konsideroj atë një armik të vërtet të demokracisë në Shqipëri dhe interesit kombëtar shqiptarve. Në qofë se ju shifni këtë shtetë, kjo është sot republika, një narkoshtet, apo mund të quhet ndryshe republika e George Soros. Ku e ka drejtësinë ky shtet sot, në kujt pak lutem? Ku e ka drejtësinë? Ku është drejtësia sot? Shkoni, ju jeni gazetar, ju lutem, shkoni bisedoni me njerëz që kanë nevojë për gjykata, njerëz që kanë që presin vendime gjykatash. Si marrin vendimet? Absolutisht u thuhet në gojë se unë pres urdhin. Dhe kur i thot pres urdhin, ose urdhin, ose çantën me çmim të tmerrshëm për të dhënë vendimin. Kjo, dhe s'merr vendimin. Nuk merr vendimin. Sali Berisha ju kundërvu kësaj, kësaj drejtësie, që ndërtoj Edi Rama me George Sorosin. Ju kundërvu me të gjithë sinceritetin dhe përgjegjësinë e një njeriu që kishte drejtuar këtë vend. Sepse po i pritej kolona vertebrale shtetit. Po i pritej kolona vertebrale. Unë nuk them se ajo drejtësisë kishte të meta. Kishte pa diskutim shumë. Nuk them se s'kishte nevojë për reformë, kishte, po jo shkatrim siç e shkatrua dhe vendosja saj në kontroll total të ekzekutivit. Sot pra. Kjo është arsyeja. Çfarë gabimi? Jo, unë prap do ta bëja këtë gjë. Unë prap do ta konsideroja, do të deklaroja se do e shpallë non grata. Dhe në qoftë se Partia Demokratike vjen në pushtet, George Soros do shpallet non grata në Shqipëri.